I shpallur monument kulture dhe zone mbrojtur nga Ministria e Linjës, Parku Kombëtar i Thethit pritet të ketë një pranverë të acartë. Ndërtimet pa leje me struktura betoni që nuk kanë lidhje me arkitekturën, pritet të kalojnë në sitën e IKMT-s, ku nuk përjashtohen dhe prishjet. Zëvendës ministri Zef Çuni thotë se paralelisht është ndërtuar rregulloria e re, që parashikon çdo lloj ndërhyrje në zonë, përfshirë modelin e ndërtimeve apo zhvillimit të saj. Do ta shpallim monument kulture dhe krejt të thethin zonë e mbrojtur. Kështu që mi bazën e një rregullorie të sakt do të veprohet qoftë për ndërhyrjen në zonat e mbrojtura, qoftë në zonat muzeale, të cilat pastaj do të jenë të paprekshme. Pa diskutim që do të ndërhyhet edhe për të korrigjuar gabimet që janë bërë, edhe për të ristrukturuar dhe për të integruar me zonën, po ajo që është e rëndësishme duhet që bashkërisht edhe pushteti qendror dhe pushteti lokal të jenë konsekuent në mbrojtjen e kësaj pasurie. Çuni thotë se është e pafalshme të veprohet siç po bën pushteti vendor, duke parë zonën si periferi. Operohet me të njëjtat forma, me të njëjtat materiale për të ruajtur harmoninë e ndërtimit aty. Në të njëjtën kohë, është shumë e rëndësishme përmenda bashkinë, sepse bashkia e kontrollon atë territor, ka policinë bashkiake, ka policinë e ndërtimit dhe mundet që çdo kohë ta kontrollojë situatën. Por njëkohësisht edhe ne do të bëjmë detyrën tonë. Pasuritë natyrore të Thethit janë të lidhura së bashku me trashëgiminë kulturore dhe historike të banorëve vendas, duke formuar kështu bazat më të rëndësishme për zhvillimin e turizmit. Ujvara e Thethit, kanjoni i Grunasit, shpellat, të cilat me përmasat e tyre dhe dukuritë interesante që mbartin, si liqene nëntokësore, galeri sifone e tjerë, janë bërë shkak i shumë legjendave të krijuar nga vetë banorët. Në Thethi janë të shpallura monument kulture dhe kisha në qendër të fshatit, si edhe kulla e ngujimit.